Protesta nga ana e shoqërisë civile, dorëheqjet ministrit të shëndetësisë, ju thatë që mund ketë edhe dorëheqje të tjera. Sa i rrezikuar është Macron në gjithë këtë? Po presidenti nuk është i rrezikuar sepse është mandati i dytë. Qartë, po sa i përket popularitetit e kanë fjalën. Absolutisht, sa i përket popularitetit natyrisht që presidenti është i rrezikuar. Sondazhet tregojnë se presidenti në këto kohë mbizotron rreth 20%, 15% popularitet. Mirë po, për këtë gjë, zakonisht presidentët nuk e kanë atë shumë. Nuk është shqetësimi i tyre parsor. Po, shqetësimi i tyre, sepse presidenti e ka të siguruar mandatin deri në 2027 dhe nuk ka drejt, mos si pas konstitutës franceze, të paraqitet për një mandat të tretë. Ndërkohë Le Pen? Kurse zonja Le Pen, për të është, kjo është një fitore të e për e madhe. Është fitore shumë ajo është, ajo është e cila do të paraqitet në 2027 dhe në sondazhet aktuale mbizotron 43% të votave nga elektorati i saj. Zakonisht partitë ekstremiste, edhe pse jemi ende në fillimin në fundin e 2023-s, në fillimin e 2024-s dhe 2027-a është ende larg, mirë po partia ekstremiste e zonës Le Pen mundohet të garoj qështash që përmes këti ligji del fitues. Po. Por, prezidenti Macron është një njeri i cili ka kaluar në për shumë fazat të vështira gjatë mandatit të ti të parë dhe të mandatit të ti të dytë. Dëgjova disa analistë francezë në një debat pak më herët, thonin se një nga analistët thoshte se eventualisht prezidenti Macron mund të jetë fitues i këti debati pas pak më vonë, qatë ditëve më vonë, nëse din të reorganizoj të organigramin e ti politik me opozitën, me ministrin e ti, Gerald Darmanin, ministrin e brendshëm, si dhe zonja Borne, ndoshta kryeministja Elizabeth Borne, ajo është e cila do të paguaj pak më shumë, sepse flitet që në Matinjon do të thotë kryeministja Borne të ndërrohet dhe të zëvendësohet nga dikush tjetër në janar të vitit 2024. Çfarë po thotë tashmë Macron? Doja do të pyesja, ka interes nga ana e francezëve sa herë që presidenti del në ekran, qoftë për mirë apo për keq? Pra, ndiqet ai në çdo dalje të veten në për studio televizive, në për debate? Por, absolutisht, ndiqet nga milionat televizikues, natyrisht nuk i kam sondazhet tash. Ne flasim për perceptim, pa tjetër. Po, mirë po, me siguri nesër mëngjes do të jenë, dhe e di që... Sondazhet e audiencës, presidentit, të mbas... Audiencës, po. Aha, interesant. Absolutisht, të audiencës, por audienca duhet... Zakonisht si është? Sa herë që Macron del në televizion? Po zakonisht është të jetë e lartë do të thotë me rreth 18 apo 19 milion TV-shikues. Që për Francën është të jetë e lartë për një vend si Franca 67 milion banor. Mirë po edhe sot Gazeta Liberacion në Francë kishte intervistuar disa emigrantë të rinë dhe ata nuk kuptonin se si po i trajton Franca dhe si është e mundër që në këtë formë ti degrad për imazhin e Francës në botë natyrisht ky është një degradim i imazhit, një imazh negativ me një liqë të tillë. Po, Zotja Erizi, po, mund temi se për momentin është projekt liqë duke qënë se ende nuk është këthyrë në liqë apo tashmë? Jo, dje është miratuar në parlament. është miratuar në parlament? është miratuar, po, pro dhe është këthyrë në leqë të votuar nga parlamenti francez dhe i vullosër nga senati po ashtu francez. E pa tere, bje po është pyetja nëse do të implementohet apo jo ky ligj? Jo, implementimi do të jetë i këtë i ligji, mirë po mandej do të rishikohen eventualisht në ligje. Prezidenti është duke thënë që mos të panikohet për asgjë, sepse do të bisedojmë me të gjithë. Pra do t'hidhet për konsultim publik? Konsultim publik me shoqërinë civile dhe me organizatat e azil kërkuesve dhe të emigrantve. Natyrisht se organizatat të azil kërkuesve dhe të emigrantve me siguri do të atakojnë ose zonjën Borne, ose ekipin e prezidentit Macron gjatë ditëve dhe jave
që vinë. E kuptoj. Deko, protestat kur janë parashikuar? Ka nisur ato? Ende nuk kemi datë të saktë, sepse si që dimë në Francë ka pasur protesta në të kaluarën për një asgjë, siç thotë. Shuhet Franca në fakt për protesta. Po, absolutisht. Shpresojmë që të mos jenë dhunshme dhe mos shikojmë pamje të tmeshme. Natyrisht, mirë, po natyrisht që organizatat e drejtave të njerëzit do të dalin, të drejtave të femrave, të drejtat e azil kërkuesve, sepse Franca njihet si një vend i drejtave të njerëzit dhe këto organizata dhe shoqëria civile dëshirojnë që ta kenë këtë imazh historik të Francës që të njihet si një vend socialdemokrat, një vend ku i afron të drejtave të njerëzit dhe azil kërkimin. Zotja Rizi, kam edhe një pyetje të fundit, për shkureshtje në fakt edhe personale gjithashtu. Përse janë të tilla protestat në Francë, shpeshherë të dhunshme, masive? Po, kemi të bëjmë me... Edhe për hiç gjë, thatë ju pak më parë, dhe jam dakord me këtë. Po, kemi të bëjmë me një vend i cili ka bërë revolucionin francez, me 1789. Dhe në atë moment, kur revolucioni, populli francez ka bërë revolucionin, ose ka thyrë monarkin, më herët dhe është shëndruar historikisht në një vend demokrat dhe prezidencial aktualisht, mandej, po ashtu, viteve të fundit, si që dim situata inflacionit e krizës ekonomike, ka bërë që shumë të rinë të kenë të drejtën të dalin dhe të jenë të dhonë shumë. Në Francë kemi rrëth 3 milion njerës të cilët janë të papunë. Pra kanë arsye pse të protestojnë, po thoni, po unë doja që të kuptoja pse janë shpeshherë aq të dhunshme. I referoheni vetëm revolucionit francez. Jo, s'ka të bëj, jo, natyrisht nuk do t'i referohem vetëm revolucionit francez, por natyrisht janë të dhunshme sepse rinia franceze është e pakënaqur me situatën ekonomike. Ka shumë të rinë që janë të papunë. Mandej kemi të bëjmë edhe me disa organizata ekstremiste, fatkeqësisht, të veçura nga Zonja Le Pen, nga partia e Jean-Luc Mélenchon, se kemi të bëjmë, nuk e kemi vetëm ekstremistët e të djathtës, por tashme e kemi edhe ekstremistës e të majtës, të veçur nga Jean-Luc Mélenchon dhe ekipi ti, dhe të gjithë të rinë këto në për vendet ku jashtë Parizit, në për si që i thëmë këtu banlijëve, në për banlijët franceze, në shumë qytetet tjera franceze, në për vende sociale, ku kemi francez me origin emigrante dhe të rinjë të cilët janë të pakun, ata gjdoherë protestojnë për shumë gjëra, të fundit ishin para disa muajve për inflacionin dhe për krizën ekonomike, dhe tashmë ligji e emigrimit nuk e dia do të cilë apo jo protesta në të ardhmen, do të shqeqojmë. Po, do të jemi këtu për të komentuar, pse jo? Do të nëmbash të kontakt me gjitha zhvillimet përsa i përket këti ligji. Po, zotë Herizit, të falenderoj. Është në kulturën franceze. Protesta, dhe mirë bëjnë fakt që protestojnë për gjithë shka. Pjesë e demokracisë. Të falenderoj shumë, zotë Herizit. Të urej një mbrëmje sa më të qetë. Ishte knaci.